Me zhvillimin që po merë teknologjia, të gjithë jemi përpara dilemave nëse duhet të lejojmë fëmijëve përdorimin dhe aksesin në pajisje si smartphone-a. Dhe përgjigjen ai sjell Universiteti Mjekësor në Filadelfia, një studim i të cilit tregon se ekspozimi fëmijëve 9-2 vjeç, veçanërisht ndaj videove, sjell problematika të zhvillimit. Do ndjekim një material si fillim i cili na njeh me këtë studim dhe më pas do të kthehemi në studio për të biseduar. Vion të mbetet ende një shqetësim për prindërit, mënyra se si të vegjëlit e tyre mbërthehen përballë televizorit, smartphoneve e videove, që edhe pse janë të animuara me kontent për moshën e tyre, gjithsesi nga fëmijët krijohet varësi. Sipas një studimi, në Kolegjin Universitar të Mjekësisë në Filadelfia, të botuar në Jama Pediatrics, fëmijët 9-2 vjeç që ekspozohen shpesh dhe për një kohë të gjatë përpara videove, kanë një probabilitet të madh të zhvillojnë sjellje shqisore atipike. Bëhet fjalë për sjellje atipike të tilla si mos interesimi për aktivitete të ndryshme apo kërkimi i stimulimit më të fort, si për shembull në tinguj apo drita më të forta. Po edhe nën këta tinguj, koha e reagimit është gjithsesi më e ngadalt. Sipas studimit, ekspozimi ndaj videove ka efekte mbi zhvillimin e aftësisë së tyre të përpunimit sensorial. Sot në panelin ton, në programin Jetë Shqiptare, flasim më gjërë për këtë fenomen, por gjithashtu edhe ndikimin që video të ndryshme apo smartphone-ët kanë tek fëmijët. Ju prezantoj me të ftuarit që kanë zënë vend në studio, por edhe përmes lidhjeve Skype, ju prezantoj së pari Aurora Lushej, logopediste. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit Nesi. Ju prezantojmë gjithashtu Ledia Tahiraj, themeluese për nënat.al. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Ndërkohë do të jemi dhe në lidhje të drejtë për drejtë Skype me psikologun Altin Nika. Përshëndetje, mirë se erdhët në Jetë Shqiptare. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Si e keni parë këtë studim që në mënyrë të vazhdueshme e sjelli në fokus këtë problematikë? Më e fundit ishte OBSH-ja që raportonte se ka gjithmonë e më shumë fëmijë të cilët janë të lidhur pas teknologjisë dhe problematikat që pasojnë, ëh? Dhe më i fundit ishte ky studim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e keni parë? Nisim bashkë? Po. Atëherë, duke qenë se punoj në një fushë që kam direkt kontakt me fëmijët dhe me fëmijë të moshave të vogla, para fëmijërin e hershme, çdo ditë më shumë vjen të re prezenca dhe lënia e fëmijëve përpara ekraneve. Fatkeqësisht koha është rritur, pra ka prindër që nuk e ekspozojnë fare, por nga ana tjetër ka prindër që i lënë shumë kohë para ekraneve, që do të thotë se jemi në një situatë alarmante ku duhet të ndërgjegjësojmë prindërit mbi dëmet që sjellin ekranet, teknologjia. Normalisht, siç edhe vetë studimi e ka referuar dhe ka dalë në konkluzion, është ndikimi i madh që kanë ekranet në sjelljen dhe në zhvillimin gjysor të fëmijëve. Po si mund të ndikoj? Sepse ne mendojmë të kundërtën, pra nëse ti je përballë një video që sheh, po them, ku diun, kukullat animuara çfarë shohin dhe ka informacioni, hapet një botë. Po çfarë ndodh? Pse ka këtë efekt në kundërt për te asaj çka ne perceptojmë? Sepse ekranet kanë stimuj shumë të fortë, duke përfshirë ngjyrat, tingujt, zhurmat, pra kanë një mbi stimulim fëmijës. Por nga ana tjetër nuk është se i sigurojnë fëmijës dhe mundson aty një komunikim. Pra nuk është një komunikim reciprok. Thjesht ekrani merr nga fëmia thith çdo lloj gjëje që ka nevojë, le të themi, për të vazhduar procesin e tij, për të marrë fokus. Pra ekran nga fëmia, jo fëmia nga ekran. Fëmia nuk merr asnjë lloj gjëje sepse në momentin që fëmia qëndron para ekraneve, nuk ka mundësinë për të realizuar të komunikimin reciprok që aty duhet për të zhvilluar aftësi gjysore. Pra nuk ka një interaktivitet. Po. Fëmia mëson vetëm nëpërmjet marrëdhënieve, jo në të qëndruar përpara ekraneve, pra, që nuk japin. Është pasive dhe thjesht duke parë. Është thjesht një qëndrim pasiv, thjesht një kohë e kaluar në mënyrë jo të shëndetshme. Pra flasim gjithmonë kur përmendim teknologjinë, janë stimuj jo të shëndetshëm. Aq më tepër kur këto stimuj janë për një kohë shumë të gjatë, gjatë ditës së tyre dhe nuk ka një balans mes kohës që fëmia kalon përpara ekraneve dhe mes aktiviteteve që fëmijën e ndihmojnë nga ana tjetër për zhvilluar marrëdhëniet, për të rritur aftësitë sociale, empatinë dhe për të zhvilluar
më tej aftësi gjysore. Pra, kjo është ajo çfarë bën problematike situatën. Prandaj është alarmante në 1000 ditët e para, pra sepse është pikërisht momenti kur zhvillohet vitet e para e ndërmjetësimit hershme. Rrugë fëmijës në këtë moshë thit çdo lloj gjëje që ne i japim dhe duhet ne të jemi shumë të kujdesshëm mbi stimujt që i japim fëmijës. Sa më shëndetshme të jetë koha dhe sa më tepër stimuj të mirë organizuar ka fëmia përgjatë përditshmërisë, aq më tepër fëmia do na jap një feedback pozitiv për sa i përket aftësive të tij për të përfshirë në marrëdhënie të ndryshme me bashkëmoshatarët, zhvillimin gjyqësor, mësimit të aftësive të reja që duhet patjetër për atë për të integruar sa më mirë në shoqëri. Kështu që teknologjia nuk e mundëson këtë gjë fatkeqësisht. Ledja, ti si një nën profesionisti do të të quaja, çfarë këndvështrimi ke në lidhje me këtë fenomen? Jam e sigurt që ke qasjen tënde, por do doja ta dija edhe parë edhe në dritën e këtij studimi. Unë jam shumë dakord me Aurorën, me thënë drejton, sepse unë vetë jam përpjekur gjithmonë ta shmang telefonin nga fëmijët e mi. Tani, çfarë moshe kanë fëmijët e tu? 10 vjeçë, goca e madhe, po bën afërsisht 8 goca e dytë, dhe djali 3. Ai është më i vogël edhe jam përpjekur ta mbroj shumë nga telefoni, sepse të motrat kanë filluar nga pak që ta përdorin telefonin. Por tani që është bërë 3 vjeç kam filluar dhe aty t'ja lejoj shumë pak telefonin. Sa e vështirë është sepse kam përshtypjen është si të luftosh me mullin të erës, për prindin është shumë e vështirë, si ja ke dalë. Është vërtet. Me thënë të drejtën, mendoj që është gabim që unë ja kam lejuar nga pak telefonin dhe tani këto ditë jam përpjekur t'ja shmang totalisht, duke organizuar lojra të ndryshme. Unë kam bler disa karta, po them unë, të memorjes me Spider-Man, me që është figura e preferuar e Jonit. Edhe përpiqem që t'i vendos të mbuluara dhe ai të kujtoj se ku ishte ajo figurë që ai ka në dorë, po them. Dhe gjithmonë përpiqem t'i organizoj lojra, vetëm nëpërmjet lojrave, nëpërmjet aktiviteteve fizike, jam shumë kurioze duke larguar nga telefoni. Çfarë videosh, cilat janë këto video që të rrejqin vëmendjen e fëmijëve të vegjël? Ti si nën që je në përditshmëri edhe në kujdesin e tyre, besoj e kupton se cilat janë materiale që të rrejqin më shumë vëmendjen e fëmijëve. Më tepër, çfarë preferon joni që të shohi, janë Spider-Man. Domethënë gjithmonë gjithçka me Spider-Man. Dhe realisht, ai pasi filloi të shihte këto video, filloi të bëhej më agresiv. Nëse unë do t'ja kërkoja telefonin që do t'i thoja tani, mjafton, nuk do të shikoj më telefon, kaq ishte për sot, gjithmonë bëhet fjalë për 5 deri në 10 minuta, jo më tepër. Dhe përsëri ai fillonte të qante, të bëhej agresiv, filloi të godiste edhe veten sepse donte telefonin përsëri. Imagjino se çfarë ndodh nëse fëmia ekspozohet ndaj telefonit apo videove për një kohë më të gjatë. Marrim një këndvështrim nga psikologu për të kuptuar në fakt në lidhje me impaktin që ka ekspozimi ndaj smartphone-ave i fëmijëve të vegjël. Altin, fjala për ty. Përshëndetje. Unë jam krejtësisht dakord me mamën, sepse mama ka shkollën më mirë, ka eksperiencën dhe me kolegën, sigurisht, por duhet ta theksojmë pse në 1000 ditë të para, që i korespondojnë pak a shumë deri në vitin e tretë, i cili është viti fundamental, më i rëndësishmi, në cilën çdo fëmijë kena të shprehë linë bardhë, tabula rasa, po latin. Pra linë bardhë dhe në shkruhet mbi të pa. A i formohet. Po. Këtë janë vitet esencë, janë vitet si që shpreja jemi çfarë hajmë, në këto moment është shpreja çdo fëmijë zhvillohet ashtu me cilën me ato informacione që ai më. Në rast se janë informacione apo një rritje psikoemocionale, kognitive, cila është e duhura, me siguri në vitet tjera merr ull drejtim gjithë pjesa tjetër e zhvillimit të fëmijës. Zakonisht në 3 vitet e para fëmijët kanë tendencën që t'jenë të tërheshtur nga çdo element që ka lidhje me zhurmat, me efektet në ngjyrë. Dhe në momentin kur ne japim edhe për lehtësi tonë si prem një smartphone, tendenca e tij është që të fokusohet tek këto ngjyra, duke humbur interesin për çdo botën e jashtme. Ne na interesojnë fëmijët ku nëse do jenë të rritun, që të fokusohen tek pjesa e jashtme, tek zhurmat e jashtme, tek manipulimi me objektet, puna me kartat, siç po bënte mami për t'i rritë memorien, janë çifte aktivitete së jashtme që nuk e lajnë fëmijën të izolohet nga ana. Kjo është arsyeja pse ne kemi në shumtën e kohës fëmijë në spektrin autik. Pra një lloj sot po zhvillohet shumë ai termi që kemi fëmijë në spektrin autik funksional, që do thotë që mbyllen në atë bunkerin e tyre
emocional dhe nuk kanë asnjë lloj raporti me botën jashtë, duke u thyer në fëmijë cilët nuk bashkëpunojnë mirë me moshën. Dhe autizmi funksional mund të ndodhë pikërisht për shkak të përdorimit të smartphone-ve dhe pajisjeve të ndryshme elektronike? Po, është duke u përhap gjithmonë më shumë ky term, duke i lidhë me karakteristika po? Apo kur bëhet një vlerësim me elementat që tashmë i kanë fëmijët në spektrin autik. Dhe pse fëmija ka një zhvillim normal, nuk e pakte diagnoz, për shkak të elementave ti që i shpaq që janë mungesa kontaktit me tjerë, mungesa asocializimi në përgjithësi për botën e jashtë, po. Mund të shpaqen dhe shpaqen element të një spektri autik, po thonë anthojza, gjithmonë funksional. Ndërkohë, një koment nga Aurora për këtë që sapo tha psikologu. Teknologjia pa diskutim ndikon në gjitha këto sfera, si në sjellje, si në pjesën e komunikimit, si në pjesën e aftësive sociale. Dhe siç e përmendi dhe psikologu, normalisht fëmia manifeston më pas sjellje të tilla që ka një fokus shumë të ulët, një përqendrim shumë të ulët, nuk arrin dot të ketë një vëmendje të duhur ose krahasimisht me moshën e tij për marrëdhënie me bashkëmoshatarë dhe lojra të ndryshme, sepse vetë ekranet, duke pasur shumë stimuj në një kohë shumë të shkurtër, pra ai thjesht kalon video dhe vizualisht është duke par, po them, shumë stimul në një kohë shumë të shkurtër, gjë që nuk janë mundësojnë aktivitetet që janë jashtë ekranit, sepse një lojë me një fëmijë vërtet mund të ketë zhurmë, mund të ketë melodi, mund të ketë tinguj, por sado nuk është se jep të njëjtin stimul siç japin ekranet, sepse e kanë shumë të koncentruar këtë sasi stimujsh. Gjë që bën që fëmijët ketë një preferencë për ekranet dhe të mos i preferojë aktivitetet që janë jashtë kësaj botës së teknologjisë. Nga puna e përditshme Aurora, cili ka qenë rasti që të ka bërë më shumë përshtypje se duke në raste kaq të ngjashme, por secili ka specifikën e vet? Absolutisht po. Unë do them një rast të fundit, një fëmijë të vogël që erdhi vetëm 15 muajsh dhe duke qenë se qëndronte shumë kohë para teknologjisë, gjë që nuk rekomandohet as pak, pra deri në moshën 18 muajsh duhet zero kohë përpara ekraneve. Ajo pra deri në çfarë 18 muajsh duhet zero kohë përpara ekraneve. Në mënyrë kategorike dhe rekomanduar nga organizatat ndërkombëtare të pediatrisë. Nga mosha 18 deri 24 muajsh mund të tolerohet gjysmëore, që është gjithmonë programe të kontrolluara dhe më mirë është prindi të jetë aty duke komunikuar me fëmijën dhe duke komentuar mbi atë çfarë fëmia po sheh, në mënyrë që të bëhet kjo kohë e shëndetshme. Pastaj nga mosha 24 muajsh deri në 3 vjeç është maksimalisht 45 minuta ose 1 orë gjithmonë te programe të kontrolluara dhe vazhdojmë në këtë lloj linje në mënyrë që fëmia të ketë një balans shumë të mirë me aktivitetet që janë jashtë. Rasti ishte i tillë që një fëmijë kaq i vogël që ndronte shumë kohë para teknologjisë, para telefonit më saktë, që është akoma më keq, le të themi, se sa televizori, duke qenë se është më afër, është më i vogël dhe merr shumë fokus të fëmijës, dhe nuk kishte stimuj të duhur të shëndetshëm në përditshmërinë e tij, pra që të kishte një lojë ose prindërit ta stimulonin ashtu siç duhet interaktivitetin e jetës fizike, vitor, për pjesën e komunikimit dhe ato simptoma që manifestonte ishin një, le të themi, një vështirësi e tij për të reaguar ndaj njerëzve që ishin përreth dhe momentin që unë bëra takimin e parë, fokusi i tij nuk ishte as pak tek unë si një person i ri, por vetëm në disa loja lodrat e caktuara që ishin në ambient dhe kjo ishte gjëja kryesore që unë vura re dhe e lidha direkt në mënyrë direkte me pjesën e qëndrimit para ekraneve, pasi prindi ma referoi si gjë. Tani pas disa muajsh fëmia ka marr stimulin logopedik dhe pjesën e terapisë logopedike, vjet një ndryshim kolosal. Pra mund të them që është ndryshim 180 gradë, sepse fëmia është shumë më ka më tepër afeksion dhe kuriozitet për të zbuluar mbi personat e rinj që janë përpara ti, ka shumë interes për të luajtur, ka më tepër dëshirë për të bërë këto lojra të ndryshme që janë të moshës së ti. Gjë që tregon se ai stimul që është dhënë nëpërmjet terapisë është stimuli që i mungonte atij për t'treguar gjithë potencialin që ka. Rruga nuk ka mbaruar akoma, ka akoma gjëra për të arritur, por që thjesht fakti që ai ka ndryshuar kaq shumë tregon se sa e dëmshme është teknologjia tek fëmijët dhe sidomos tek 3 vitet e para të jetës. Nga puna e përditshme, Ledia, çfarë vën re me nënat, me prindrit? Po dhe atë trëmbi kjo rrëfimi që bëri në fakt specialistja. Nuk më trëmbi sepse dhe unë për ditë tek faqa që unë po, kam, dëgjoj nënat që kanë pa fund, do më thëmë poshtojnë rastet pa fund për fëmijët autik. Po. Disa trëmben se mendojnë se është vaksina, por realisht është nëna që duhet të përkushtohet edhe duhet të
kaloj më tepër kohë me fëmijët e vet. Në momentin që marrin përsipër përgjegjësinë e madhe për të bërë nana, duhet të marrin përsipër edhe atë anën tjetër, domethënë që t'i kushtojmë kohën fëmijëve tan. Un kam 3 fëmijë, di që është e vështirë edhe po, jam dhe një nën shumë e ngarkuar se nuk është se po, jam shtëpia e qartë. Keni dhe angazhimet. Po, patjetër, por përpiqem shumë që të fokusoj kohën aty sepse kohët e fundit janë shtuar jashtëzakonisht shumë rastet. Nënat që thonë që shiko se fëmija nuk po më reagon, çfarë të bëj, si të zhvilloj më tepër fëmijën tim. Thjesht se ngatrohet apo jo, Aurora, jo se e sjell, kohë e kaluar në telefon mund të sjellë çrregullime të spektrit autistik. Shiko, varet nga kozgjatja që ka fëmija përpara ekraneve, nuk pra, është se kalohet, në vetveten nuk është teknologjia që shkakton autizmin sepse është një problematikë e lindur, është problematikë e neurozhvillimit. Por ajo çfarë teknologjia bën është që fëmijën e drejton drejt këtyre simptomave që janë prezente edhe tek autizmi. Pra tek një fëmijë që ne e dim që qëndron shumë kohë para ekraneve, mund të vërejmë sjellje siç janë mungesa socializimit, pra vështirësia për të përqendruar, që edhe këto si simptoma janë prezente tek autizmi. Dhe shpesh ngatrohen si diagnoza vetëm për shkak të kësaj gjëje. Prandaj duhet lënë gjithmonë kohë prindërve që ta ndryshojnë rutinën e tyre. Pra ti thuhet që duhet të eliminojmë pjesën e ekraneve. Të kuptojmë plotësisht, kemi një diagnozë prezent të neurozhvillimit apo është thjesht një problematikë që lidhet me rutinën e pashëndetshme që fëmia ka në përditshmërinë e tij. Dhe do doja që të merrim edhe një këshill fundit nga Altini, nga psikologu që kemi në lidhje të drejtë për drejtë, sepse shohim jo pak herë Altin prindër të cilët shpesh etiketohen si të papërgjeshëm që për të pirë një kafe të qetë ja lën enkas fëmijës telefonin në dorë ose për të ngrënë vaktin na merre telefonin dhe shikoj, cilat do të ishte këshilla? Këshilla për ato të cilët e kanë fillu tashmë një rrugë e cila nuk është ndërtuar ashtu si duhet, pra ata me atë fëmijë në gjuhën e bardhë kanë dhënë forma jo shumë të mira, është relativisht e vështirë që të hiqet apo të shkurajohet një lloj sjellje e keqmësuar tek fëmijët. Megjithatë, këshilla që vlen fort është për prindërit e ri, të cilët në mënyrë fundamentale duhet ta kenë parasysh që në asnjë lloj forme mos përdorin stimuj apo shpërblime, vetëm formën e telefonit. Pra, fëmijës t'i japin më anër dhe të rrinë urt në momentin që ka celularin. Mundën që të përdorin forma krejtësisht tjetër lidhje me elementat të jashtëm, por asesi me pjesën e medias dhe teknologjisë. Para dhe e dyta, sot është pak e vështirë se të thuhet kjo, por unë jam i detyruar që ta them, është e rëndësishme të harxojmë kohë cilësore me fëmijët tonë. Ne po fitojmë, jeta është e vështirë, jeta ekonomike është e ashpër, është e vështirë, dhe ne mendojmë edhe për shkak shkumës tonë që t'i plotësojmë fëmijës vetëm mirat materiale. Qartë. Ketë ushqim, ketë stret, ketë i shkollë të mirë, dhe ne punojmë fort për me arritë këto, kur në themel ne po humim fëmijët tonë. Po humim momentin që ne rrimë me fëmijët, po humim ekzistencën e fëmijëve tonë, dhe ato po humim relativisht edhe kontaktin me fëmijë. Kështu që ne i bukur, si shta dhe zoja në studion e qona i ditë burë dhe thonë që ka fëmija jonë që nuk është, nuk për reagon normal. Është gjitha produkt i një kohë të humbur apo një kohë produktive që ne duhet të ishim arxhumë në fëmijë tonë. Qartë. Faleminderit shumë, Altin, që ishit me ne në këtë komunikim drejt për drejt për këtë temë delikate dhe me rëndësi. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit. Ju falenderojmë dhe ju shumë, Ledja dhe Aurora që ishit me Jetë Shqiptare. Faleminderit ju për ftesën. Kalojmë shumë shkurt në publicitet sepse më pas do të vijë një personazh për një rrëfim shumë të rëndësishëm.